Kryetari i qytetit të shkupit Kocë Trajanovski tha se më kritike ka qenë në komunat Gazibaf, Shatrat Sraqin, Stajkovc, Reshes, Milkovc dhe disa shatra përreth. Më njëherë u formuan shtabi krizës dhe e filloj të veprojnë në teren. U gjetë mekanizmi cili merret nga ndërmarjet publike të cilët u kyqën dhe nga kompanit private. 10 makineri ndërtimore dolën në teren. Njësit i zjarë fiksve doli me varka dhe automjete, në qëllim që sa më tepër njerëz të evakuohen dhe të shpëtohen dhe të mira materiale. Trajanovski është shprehur se nuk ndjen përgjegjësinë ndaj kritikave të shumta drejtuar tek ai. Kryetari i komunës së Shkupit Kocë Trajanovski tha se më kritike ishte gjendja në komunën e Gazibabës, fshatrat Singelic, Stajkovc, Reshef, Smilkovc dhe disa fshatra përreth. Kryetari i Shkupit Kocë Trajanovski në një seancë të jashtëzakonshme të qytetit të Shkupit ka vendosur që familjarët e viktimave të dhurojë 180.000 denar apo 3.000 euro. Seanca filloi me një minutë heshtje në nder të viktimave. Ai mbrëmë është përzën nga lagje shqiptare sepse të njëjtat i kishte lënë pas dore dhe në vend ngjarje kishte dalur me 3 orë vonesë. Këshilltari i Partisë Demokratike Shqiptare Idris Orana tha se në konsiderat të viktimave nuk do dëshiron t'i vendos problemet në letër muri, që janë me vitën ato lagje dhe komuna, por së shpejti do të kërkoj përgjithësi dhe fajtorin. Lidhur me vërshimet e përmasave katastrofike që kanë goditur Shkupin dhe të Tofën, ka reaguar edhe komisioneri Johannes Han në përmjet rrjetit social Twitter. Gushtimet e mia për familjarët e viktimave nga vërshimet në Shkup dhe të Tofë, Bashkimi Evropian është e gatshme të ndihmojë, ka shkruar Johannes Han. Për shkak të situatës me stuhit e forta që përfshiu rajonin e Shkupit dhe sipas të dhënave zyrtare humbën jetën 20 persona. Lideri i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski ndërpret pushimet e tij në Turqi dhe kthehet në Maqedoni. Kryeu i VMRO DPMNE-s ndërpret pushimet verore në Turqi dhe do të kthehet në shtëpi për të ndihmuar në ballafaqimin e pasojave të rënda të stuhis që goditi dje Maqedoninë sikur më parë. Parashikohet që me njëherë pas mbritjes së Gruevskit në vënd ai të drejtohet tek zonat më kritike të prekura nga përmbytjet dhe në teren drejt për drejt të ndjek situatën, shkruajnë portalet maqedonase. Pas vërshimeve të ditës së djeshme në Shkup ku edhe kishte dëme të konsiderueshme materiale si dhe shumë njerëz që humbën jetën dhe që rezultonin si të humbur, komunet e Tovës vendosi që të dërgojnë në zonat kritike një ekip të njësisë territoriale kundër zjarrit, të cilat kanë trajnimin dhe mjetet të nevojshme për të intervenuar në raste emergjente. Duke filluar nga mbrëmje dhe deri në orët e hershme të mëngjesit të sotëm, ekipi nga Tetova ka intervenuar në disa lagje të Shkupit, ku edhe ka arritur që të evakuojë një numër të madh të qytetarëve të zonave të rrezikut. Edhe sot do të dërgohet ndihmë në mehanizëm fuqi punëtore dhe ujë të pishëm për zonat e prekura dhe të vërshuara nga mbrëmje. Solidariteti në rastet e tilla të fatkeqësive natyrore për komunën e Tetovës, e cila vitin e kaluar pësoi të njëjtin fat, është përgjegjësi institucionale, por para se të gjithash morale dhe njerëzore. Tashmë në rrjetet sociale dhe nëpër media është duke u akuzuar pushteti lokal dhe ai qendror se nuk ka marrë masa për të rregulluar kanalizimin, prandaj dhe ndodhi kjo katastrofë natyrore.